Mendoni se i keni parë të gjitha çuditë e botës, e keni gabim. Bota është e mbushur me gjëra të pazakonshme të cilat janë shumë të çuditshme për të ekzistuar. Nëse mendoni se i keni parë të gjitha çuditë e botës, e keni gabim. Mendimin e këtyre fotove do t'ju njohim me disa nga gjërat me të cilat nuk mund t'i shohim shpesh.